Të gjitha falënderimet vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala I takojnë. Vetëm atë falënderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë që udhëzon I madhi Zot s'ka kush që humb dhe atë të cilin e lënë humbje s'ka kush që udhëzon përveç Tij. Dëshmoj se vetëm Allahu është Zot që meriton të adhurohet dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe I dërguar I Tij. Pasat e bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e Tij të pasur, mbi shokët e Tij fisnik, dhe mbi të gjithë besimtarët të cilët e trashëguan dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër besimtarë, jemi duke shkuar drejt fundit të muajit të mëshirës, mirë po mëshira Allahu subhanahu wa ta'ala nuk përfundon asnjëherë. Ajo nuk mbyllet asnjëherë, madje në këtë muaj të madh të nderuar vëllezër besimtarë, mëshira Allahu subhanahu wa ta'ala ndaj robërve të Tij, as më afër dhe as më shkon sa shkojnë drejt fundit të këtij muaji, as më tepër rritet ajo, as më shumë shtohet oferta Allahu subhanahu wa ta'ala për besimtarët, me të vetmin qëllim të nderuar vëllezër besimtarë, që muslimanët të mos dobësohen, të mos ligështohen, të mos dorëzohen tani me kur jemi drejt finales dhe jemi në fund të këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala tër muajin e ka bërë të vlefshëm, tër muajin e ka bërë të begatshëm, tër muajin e ka bërë të bereqetshëm dhe shumë prej vlerave që Allahu azza wa jalla ka begatuar dhe ka nderuar këtë muaj janë prej ditës së parë të Ramazanit, madje prej natës së Ramazanit, hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e xhenemit, prangosen shejtanët dhe thirrën e thirrës ya baghi al-khair aqbil, o ti që dën me punu mirë tash është sezona, o ya baghi ash-sharr aqsir, dhe o ti që je mësuar me punu keq, nalë në Ramazan. Këto ofertë të dashur vëllezër besimtar, ose kjo ofertë prej krijuesit në qiell për neve këtu në tokë, është prej ditës së parë të Ramazanit. Mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala nga mëshira e Tij, duke ditë se robët e Tij kanë obligime, kanë detyra, kanë halle, ndoshta jo të gjithë munden me e shfrytzu si duhet muajin në Ramazan, ndoshta jo të gjithë kanë pas mundësi me qenë çdo natë në taravih në xhami, ndoshta jo të gjithë kanë pas mundësi me dhon, ndoshta jo të gjithë kanë bërë ibadete që më kënaq ata vetë, por me kënaq Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala I dalloi këto 10 netët e fundit të nderuar vëllezër besimtar, me vlera edhe më të mëdha, me mundësi edhe më të mëdha, me ofertë edhe më të madhe, me të vetmin qëllim që besimtarët ta kompenzojnë atë që ka humbur në 20 ditën e parë, ta kthejnë atë që nuk kanë mundur me punu, që s'kan mund ta punojnë edhe në netën ose në 20 ditët e kaluara, dhe të punojnë pikërisht tash, dhe të mundohen që me kompenzu dhe shumë prej veprave që ju kanë ikë ndoshta në pjesën e 2 pjesë të para të Ramazanit tash me I fitu. Andaj të dashur vëllezër besimtar, ky 10 net që I fundit është edhe më I mirë, është edhe më I vlefshëm, është edhe më I dalluar. Andaj profeti alayhi salatu wassalam, I dërguar I Allahut, urneku ynë, shëmbëltyra jon, mësuesi ynë, ai bënte ibadet në vazhdimsi prej ditës së parë të Ramazanit, mirë po ibadetin e shtonte në 10 në fundit. Thot Aisha radiallahu ta'ala anha, profeti alayhi salatu wassalam në 20 ditët të para të Ramazanit bënte ibadet, mirë po edhe flante, falej por edhe flinte, bënte mund mirë po edhe pushonte, kurse në 10 e fundit alayhi salatu wassalam vetëm ibadet. Madje transmetohet se profeti alayhi salatu wasalam me qëllim që ta shfrytëzojnë në maksimum 10 e fundit, 10 netët të fundit të nderuar besimtar, ai u fuste në xhami dhe bënte ibadetin e njohur si ibadeti I itikafit. Madje për profeti alayhi salatu wasalam në vitin e fundit para se me vdek, ka qëndruar 20 ditë në itikaf. Pra këto janë netët e xhamisë të nderuar vëllezër besimtar. Këto janë netët e xhamisë,
Këto nuk janë netet e vizitave, këto nuk janë net e muhabeteve, këto nuk janë net për me shiqu futboll, këto nuk janë net për me fiet, këto edhe pse është halal, nuk është ndaluar, mirë po shpërblimi i madh gjatë këtyre netëve është në xhami, shpërblimi i madh gjatë netëve është në Ramazan, është në ibadet, shpërblimi i madh të dashur vëllezër besimtar është me namaz, me Kur'an, me sadak, me dhikr, me përmendjet Allah subhanahu wa taala dhe duke qëndruar në xhami asa të kesh mundësi. Andaj profeti alayhi salatu wasalam në hadithin që e thot në fillim të Ramazanit, men qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam, ai që fal namazin, është fjala për namazin e taravive, gjatë Ramazanit i falën gjunohat e kaluara. Subhanallah, të njëjtin shpërblim tash po na përsërit profeti alayhi salatu wasalam dhe po na ofron me faljen e taravive dhe namazit të natës në natën e Kadrit. Wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai që fal namaz, është fjala namazin e taravive dhe namazin e natës në natën e Kadrit, i falen gjunohat e kaluara. Madje thot profeti alayhi salatu wasalam, men hurima khayraha faqad hurim. Fihi lejletun khairun min alfi shahr. Në këtë natë, në këtë muaj, është një natë më e mirë se sa 1000 muaj. Pra në muajin Ramazan, që ka një natë më e mirë se sa 1000 muaj. Ka thonë men hurima khayraha faqad hurim. E ai që privohet nga hajri kësaj nate, e ai që s'mundet me i marrë shpërblimet e kësaj nate, e ai që nuk ja bën hizmetin me adhurim kësaj nate, faqad hurim. Ai është i privuar, ati s'ki që ai ofron oferta të tjera, sepse nuk din me i shfrytzu, nuk ka interesim me i shfrytzu dhe nuk është i pjekur sa duhet me kap këtë vlerë dhe këtë shpërblim të madh që Allahu subhanahu wa taala e ka rezervu dhe e ka dërgu për besimtarët në këtë muaj të madh. Inna anzalnahu fi lejletil qadr. Ne kemi zbrit atë, kanë të ndëruar vëllezër besimtar, Kur'anin fi lejletil qadr, në natën e Kadrit të ndëruar vëllezër besimtar. Andaj kjo natë, sikurse edhe krejt Ramazani, madhështinë e ka marrë pikërisht pse në të ka zbritë Kur'ani. Andaj sapo i kushton rëndësi Kur'anit gjatë muajit Ramazan, gjatë 10 të fundit në veçanti dhe sidomos në natën e Kadrit. Ndoshta dikush dhe shumë kush prej besimtarëve nuk din me lexu Kur'an, por ata munden mu fal mas imamit i cili po falet me Kur'an, e ja falin namazet, e ja falin taravit, e ja falin namazin e natës dhe minimumi 2 orë gjysmë 3 orë i kalon duke ndëgju dhe duke lexu Kur'an pas imamit dhe kështu arrin shpërblimet të ndëruar vëllezër besimtar. Lejletul Qadri khairun min alfi shahr. Qad Allahu azza wa jalla të kësaj sure, nata e Kadrit është më e mirë se sa 1000 muaj. 1000 muaj kur e kanë përkthyr në vite të ndëruar besimtar, i bie 83 vite e gjys. 83 vite e gjys, ofër 84 vite shpërblim me adhurim të një nate. Falesh në natën e Kadrit, shpërblejesh sikur të ishe fal 84 vite. Lexon në natën e Kadrit, shpërblejesh sikur të kishe lexuar 84 vite. Jep sadak në natën e Kadrit, kështu Allah azza wa jall po thotë. Nuk jemi duke manipulu, nuk jemi duke ofruar shpërbime prej vetit të dashur vëllezër besimtar. Kjo është në Kur'an, madje Allah azza wa jall ka thënë edhe me bukur, khairun min alfi shahr, edhe më e mirë se sa 1000 muaj. 1000 muaj bën 83 vite, e Allah po thotë edhe më shumë se 30 vite, se 83 vite, edhe më mirë se një jetë njeriu. E kjo nuk ka kufi pastaj, sepse rahmeti Allahu subhanahu wa taala është i madh. Andaj të dashur vëllezër besimtar, nëse dikush ka pas arsye që me mungu gjatë netëve të kaluara, duhet shumë e qeni kujdesëm që mos me e arsyetu veten e me mungu edhe këto 8 net kanë bet. Jo më shumë. Wallahu a'lam, ma kena ymer me i prit deri në fund, po Wallahu a'lam kush prej neve do të jetë gjallë në vitin e ardhshëm e prit pra muajin e bekuar të Ramazanit.
Të gjitha të tjerat me lejen e Allahut kime i taku. Edhe punën kime thonë, edhe darën kime marr, edhe kime vizitu, e kime thirr, krejt kime mundësi me i bo, po natën e Kadrit mo nuk mundesh me rikthy. S'mundesh me rikthy, andaj merri të gjitha masat e nevojshme që me liru veten pas së perëndimit të diellit. Mundohun maksimum që në veçantinën në të tek, sepse profeti alayhi salatu wassalam ka thonë, kërkon në natën e Kadrit o besimtar, mos më qenë mirë nuk na kish lut. Kërkon në natën e Kadrit në 10 e fundit, e ka ditë se jo të gjithë mundën ndoshta me nda 10 net komplet. Atëherë ka thonë, kërkon në 10 net të tek, 21, 23, 25, 27, 29. Kërkon në këto net, në këto 5 net së paku tash vëllezër besimtarë. Jeni në xhami, lexoni Kur'an, faleni farzet, sepse me fal nafile, e me fal taravih, e me fal namaznate, e mos me fal sabahun është gabim, e mos me fal yatsin është gabim, e mos me fal akshamin është gabim. Mirë po krahas farzve po them, faleni taravih, mos i lëni, dhe kush ka mundësi me praktiku edhe namazin e natës, nëse mundet në xhami më mirë, po nëse s'ka mundësi në xhami për shkak të orarit, e për shkak se duhet me shku në punë, e për shkak se duhet me shku në shkollë, atëherë fali të në shtëpi, fali para se me fjet, ose fali në kohë të syfyrit, me rëndësi, kjo është për ty, kjo është për të mirën tonë. Kush punon mirë, punon për veti, e kush punon keq, punon kundër vetes së tij. Allahu s'ka nevojë për namazin ton, Allahu s'ka nevojë për agjerimin ton, Allahu s'ka nevojë për sadakën ton, madje edhe ata fukara me dashur Allahu subhanahu wa taala i bën më të pasur se shumë tjerë që i ka bë. Mirë po ata i ka sprovu me fukarallëk, e përmes tyre na ka sprovu edhe neve, se apo hatrokasim derën, se apo na bjen mend të muaj të bekuar të agjerimit, se ka besimtar dhe besimtare që ka nëna dhe ka fëmijë tim, e ka fëmijë ndoshta babën e kanë për mundësi dhe nesh nuk kanë me hongër ndoshta gjatë vitit. Ndaj thënë të Zoti subhanahu wa taala, thënë të Allah subhanahu wa taala, dhe luteni Allahun sinqerisht. Luteni Allahun sinqerisht, o Zot përmirësona, o Zot falna, o Zot pranona. Luteni Allahun fuqishëm të dashur vëllezër besimtarë dhe mos mendoni se me lehtësi munden me kalu disa mëkate të Allahut azza wa jall. Mos mendoni se është e lehtë me punu çka dush, më thonë çe vitra që të dhe për pas 3 veten, jo të ndëruar vëllezër besimtarë. Ka disa mëkate që duhet fort me atroki derën Allahut subhanahu wa taala. Dhe me thonë o Zot filon xhelahin falma sepse s'kam ftyrë me dalë me atë mëkat para teje. Dhe ka gjëna të dashur vëllezër besimtar për cilat ndoshta robi duhet me bë shumë vepra të mira që Allahu azza wa jall në jashry. Omer radhiyallahu ta'ala anhu një herë e kundërshtoi një farforme, ose më mirë me thonë nuk u pajtu me një vendim të profetit alayhi salatu wasalam në marrëveshjen e Hudejbijës. Profeti pranoi me bën një marrëveshje të caktuar me pa besimtarët, duke e pa interesin e më vëndshëm për besimtarët, e Omeri kundërshtoi tha ja Rasulullah, pse po ju nështrohesh? Nuk jena mona gjane që më ju nështru. Tash jena të fuqishëm, tash duhet me tregu se na bë shtet. Por profeti mendon të ndryshe. E pastaj Omeri i rapi shmën të ndëruar vëllezër që ja kthej fjalën pejgamberit. Dhe thot të ndëruar vëllezër besimtar, e ka thonë një fjalë në fund të jetës së tij, ai ka jetuar shumë gjatë pas pejgamberit alayhi salatu wasalam, thot edhe sot, ndoshta 10 vite më pas, vazhdoi thot me i bë disa vepra, vazhdoi me dhon sadak, o Allah, ma fal çat xhelohin që e kundërshtova pejgamberin alayhi salatu wasalam. Po të ndëruar vëllezër besimtar, ne e kundërshtojmë pejgamberin alayhi salatu wasalam ditën dhe natën. Ne e refuzojmë sunetin e tij ditën dhe natën. Ne nuk pajtohemi me gjykimin e tij ditën dhe natën. E pastaj ngritim duart lart dhe thëmë o Zot bën e kabull. Thënë të dashur vëllezër sinqerisht, ne kemi nevojë për Allahun subhanahu wa taala. Ne kemi nevojë për xhenet. Ne jemi nevojtar që Allah
Allahu më na fal. Allahu s'ka nevojë as për agjerimin ton, as për namazin ton, as për zakatin ton, as për një ndihmë fukarave, po ne jemi ata të privilegjuar nëse Allahu na mundson aty me rosejde. Buzët tona janë të privilegjuara nëse thahen për hir të Allahut subhanahu wa taala, dhe ne jemi të nderuar nëse arrijmë mrit ato familje që kanë nevojë e që s'ka kush u aqel derën sepse ka një transmetim të nderuar dhe zë besimtar. Thot Ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu në një hadith që nuk është për haditheve të forta dhe të fuqishme, thot ka thot profeti alayhi salatu wasalam, sikur se t'ia zgjedhin një problem, një të lashe, një besimtari, një familje muslimane me shku m'ia zgjedh një hall, me shku m'ia çajt një dert, me shku m'ia çu dë ndihma, është më e dashur për mua se sa me qëndru një muj ditë në itikaf në xhamin time, është fjala në xhamin e profetit alayhi salatu wasalam. Allahu azza wa jalla mundsoh me plotsu këtë muaj me të mirë ya rabbel alamin. Allahu na mundsoh me plotsu dhe me shfrytzu këto 10 net të fundit ya rabbel alamin. Allahu na mundsoh me taku natën e kadrit me ibadet ya rabbel alamin. Allahu më qenë i kënaqur me ne dhe më na shpërblyj me shpërblimin që na ka premtuar në Kur'an dhe më shumë na dhon nga rahmeti dhe mëshira e tij. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.